E nisën me vones për 40 minuta. Ora letrare Muhammed Qitakut në ditën e tretë të seminarit të gjuhës letërsisë e kulturës shqiptare u shty. Për shkak se ligjërata para saj, ajo e profesor Rahman Paçarizit, përfundoi më vonë se ishte para parë. Krejt këto vonesa për shkak të mungesës së energjisë elektrike. Si këto ligjërata, jo me orarin e caktuar, u zhvilluan të gjitha aktivitetet. U qëtash, nora 11 kena pas një ligjërat, ama u shtytash nora 12 se s'kena rrum. Drejtori seminarit po paralajmëron mundësi të zhvendosjes së orareve. Përveç aty këtu në një problemi teknik, sikur se tani që kemi problemin me furnizimin me energji elektrike, i cili mund ndikoj eventualisht në shtyrjen e ligjëratave apo të aktiviteteve të tjera. Por pavarësisht se nisi me vones, ora letrare e Qitakut u mbajt me program shumë të ngjeshur. U recituan poezi të shkrimtarit Azdreni, Pashet e dashuria, nërmi e mi krahnor, e të poetit Martin Camaj. Ka të shirë, po bimë të shira e pjekon, po bimë pritekës.